e mirënjohur Adriana Matoshi. Këtë vit vendosi për herë të parë që të bëhet pjesë e politikës. Matoshi garoi në krah televizjes vetëvendosje në zgjedhjet e jashtëzakonshme 2021 të mbajtura në Kosovë. Aktoria përgjatë kësaj periudhe u përkrah gjerësisht nga kolegët e artistët, e ndërta ishte edhe humoristi Dom Pifiqi, i cili vjen nga Gjilani, i njëjti qytet ku ka lindur edhe Adriana. Pifiqi shpërndau në faqen e tij zyrtare në Facebook linkun e profilit të Adrianës dhe shkruante: "Urime Adriana Matoshi." Matoshi ka falendëruar humoristin për mbështetjen që i ka dhënë. Pashtu në këtë postim vjen tre përgjigja e ashpër që aktoria i ka dhënë një komentuesi, i cili e paraqyton atë për lidhjen e saj me futbollistin afrikan Keith Gromveld. Njerëzit si disa nga komentuesi meritojnë të jetojnë si Mirana, qashtu që she kanë shpirtin. Dashuria nuk është veç seks o gubana, pa ajo që juve ju mungon më së shumti, ajo që ju dhembe e përflitni. Mirë ju për shpirtrat e zi që i keni, qysh ju vjen tur prej Zotit. Zoti na ka krijuar, Zoti na gjykon. E juve Zoti shpirtrat e zi ju a bëftë bardh se bati ava që lëkurën e keni të bardh e të zdralaf deri në qiell. Faleminderit Dan për përkrahjen. Ke qenë drejt gjithë të pafsha gjithmonë kështu me zemër të madhe, i është përgjigjur aktoria komentuesit.